Histori e Skënderbeut. Kënga e 21. Naim Frashëri. Mbreti priti miqësinë dhe I përsolli të tërë, që I nderuan Shqipërinë dhe punën që kish bërë. Pa I erdhi parësia nga çdo anë e Shqipërisë, edhe tërë zotëria se ish hije Perëndis. Të gjithë duke nderuar, mbreti I priti shumë mirë, I pushtoi në kraharuar, me gas shumë e me dëshirë. Këtë I mbreti Shqipërisë edhe tërë Shqipëria, kish gazet e Perëndis që I do gjithë njerëzia. Andej sultani Turqisë vate shumë I zemëruar, sepse dëm e Shqipërisë Zoti I Madh e kish ndaluar. Para në shumë lëngime, e në smundje të këqia, në I dhërim në rënkime, I dha brengë Perëndia. Shihte ëndër e thëriste, thoshte, po vjen Skënderbeu, dhe dridhej e angulliste si kur do ta pinte dheu. U tram shumë këtë herë sultanin nga Skënderbeu, se I ashtu në balë të nderë dhe e vërteta se gënjeu. Pas sa muajsh u shërua dhe u ngrit si nga qivuri, ndonjë pak e u metua, pa Ali Pashën në pruri. I tha, Ali Pash, të shtua, si t'ja bëjmë Shqipërisë, që nuk më lanë der mua dhe faqen ndaj njerëzis. Ali Pasha ju kthye, fjalën e kishën në rdhëm, pa njëherë u ka përcye dhe u ngrit me nxit më këm. I tha, unë të kam thënë që mos e nga Shqipërinë, se Zot I Madh. Unë të kam thënë që mos e nga Shqipërinë, se Zot I Madh se ka thënë ta bëjnë njeri të tinë. Ne të zëmë miqësinë me të zonë e Shqipërisë dhe ta kemi Shqipërinë një fortesë të Turqisë. Kështu them, e kështu kam thënë, fjala s'më është dëgjuar, po jam prap te kam qenë ma atë fjalë kam qëndruar. Ka që herë që luftuam ne kur s'kemi fituar, e sa ushtri dërguam Shqipëria I ka shuar. Edhe ta marrë Shqipërinë, zbënet rob shqiptari, po pyet ata që din, e mos punosi I mari. Ata në dorë të huaj kur nuk kanë rënë, dhe zbien, po mos vuaj, se synë në zgjedhët tënë. Nuk merret Shqipëria, si thoni me të përdhun, po për jetë miqësia do të na hyjnë më punë. Kështu I tha Ali Pasha, pa u bin sultani Mehmeti, që vrit më parë të trasha, se të vërtetën e gjeti, pa Ali Pasha si thot. Fjala jote është e mirë, gjerë më sot vuam kot, si të marë e si të pirë. Tani pa merë ushtërinë dhe mos më dëgjo as mua, po hiqe zër kufin edhe bëj ashtu si thua. Kështu tha dhe nisi Alin me 15, vate dhe zuri kufin e punoj si deshi vetë. Zupaqen e Perëndis, që është e lartër edhe e mirë, e ju bëmik Shqipëris me besë me dëshirë. Pa nisi 5 të parë I dërgoj me vrap të mbreti, me qëllim shumë të mbarë miqësis u dhi gjeti. U bëmik me Skënderben, mik me shpirt dhe me besë, se e donte shumë mbren, kishte njerëzie pjesë. U poqe edhe shumë herë me mbren Ali Pasha vetë, që I bënte si duhe nder se e di që ish I vërtet. Miqësi shumë rrëfyen, u bënë vllazërin, edhe kanisjet shkëmbyen, mbreti urt me Alin. Koha me paq po shkonte, duke rjedhur si lumi, gjokundi nuk qëndronte, dite natë se zi gjumi. Pa po koha duke shkuar për sërit e gjithë jeta, gjësendis lë pa ndryshuar, gjithë I merë me vete shkreta. Lulevet nuk u lë erë, e drurëvet su lë flet, njeriu të zi të mirë janë zinë të shkretën e jetë. Sjell thinjët e pleqerin, fishk faqen kërus kurisnë, shtije poshtë dhe fuqin, njerin e thanë si murisnë. Lulena që e qel vera e prishi dimër I shkret, po sërish kur I vjen hera, lulëzohet e nxjerr flet. Kshu vdes dhe koha vet, edhe dimri dhe vera, pa ngjallën sërish në jetë e duke në si të tjera.
Kështu e tha Perëndia, andaj po plakej dhe mbreti, dhe gjithë shokët e tia u plak dhe sultan Mehmeti. Dimri i li vjeshtët prapa, e atë e ndiqte vera, pas verës vinte vapa, pa vinin vjeshtët e tjera. Bilbili zi e këndonte, nër lule me erë e në flet, e pastaj sërish pushonte dhe rinte ca kohë i qetë. Moti shkonte përsëritej edhe paqja fortësohej, fuqia nuk i venitej, gjithnjë më shumë i shtohej. Ish në prëhje Shqipëria, edhe gjithë shqiptarët, mbretëronte urtësia, s'kishin të bënin të marët. Mbreti shpirt madh me Alin piqeshin në kurdoherë dhe e shtonin miqësin, nuk e linin në të bjerë. Dhe vendet që kish zënë rreth Shqipërisë Turqia, që gjithë ishin më të dhënë se i donte Shqipëria. Të rësinë e Shqipërisë edhe mbrene mbretërin, do t'i njih mbreti Turqisë, kështu e bën me Alin. Po djajt e djallëzit e çmend në sërish Mehmetën, dhe e prun më atë ditë që u bë prap armik me mbrenë. Nga Jeziti, nga Mervani, nga Mavi e mallëkuar, mori mësime sultani, udhën e gjetë të punuar. Pas e donte Shqipërin, nuk e donte Skënderben, sepse kishte urtësin, përpiqej për më mëdhen, e ngriti me vrap Alin se u bë me shqiptarët, u përpoq për Shqipërin, nuk luftoi si të parët. Qëllimet që zu Mehmeti dhe udhën e mallëkuar, e kuptoi mirë mbreti që rri gjithnjë i zgjuar. Pa dolli me parësin i erdh rrotull Shqipërisë, e pa gjithnjë rëzin mbreti madh i urtësisë. I dha fuqi Shqipërisë, e fortësoi çdo fortesë, po më shumë njerëzin i dha trimëri e shpresë. Dimri që helmon dhen, zhvesh drurët e sule flet, lulet i bën sikur s'qen me ftohtësirë të shkret, mata të tha të dorë, që shtije gjithë thëllimnë, shtron dëborë mbi dëborë, hedh helmin e hidhërimnë, me atë dorë të shkret, së largu duke qelluar, hodhi me fort një shigjet, shigjet e mallëkuar. E pa të dirsur mbrenë, që përpiqej e punonte, gjithnjë për më mëdhene dhe gjumi se qetonte, pa shigjetën e vërviti me fuqi të madhe shumë, mbrenë e mire goditi, xhbëre o dimër o lumë. Mbreti madhe i vërtet, ndjen brenda në krahëruar, nga e nëmura shigjet, një të shkretë të sëmbuar. Atë që se zinte shpata, edhe ushta e shigjeta, smundja me duar të thata, në roba e shtu e shkreta. Mbreti me shokët zuleshnë, atje ethe të jadhan, shëronjësit u përveshnë e të gjithë bashkët i vanë. U të shkull gjithë parësia, njeri pa ardhur smeti, rodhi gjithë Shqipëria, erdh aty tek ishte mbreti. Mbreti thiri parësin, u dërgoj me vrap një djalë, tha gjithë këtu të vinë, se kam t'u them shumë fjalë. Kështu tha, pa erdh parësia edhe plejshte mendje shumë, se kish njerëz Shqipëria s'kishte mbetur për lumë. Maksimi që ishte dërguar te mbreti nga Italia dhe Jasafi i lëvduar që ishte nga Venetia, hy në tokë me parësin edhe me pleq të uruar që e mbanin Shqipërinë si lulen e lulëzuar. Ata hyn me gjak ngrir edhe përshëndosh në mbrenë, gjithë me zemrë të mpirë të sëmurë shumë e gjenë. Pas Skënderbe bukuroshi gjithëve u bëri nder, si cilin e përshëndoshi edhe zu fjalën me njëherë, tha: erdhmë e do të vemi, mase prapë do të vim, se këtu për jetës jemi, e nuk mundim të rrim. O vëllezër shqiptar, ju të jeni të bashkuar, si kundër qetë më parë, që të jeni të nderuar, mos e lini trimërin dhe bashkim në mes tuaj, po ta kini miqësinë, se nuk jeni të huaj, jeni gjithë shqiptar, kini mam Shqipërinë, jeni një fis e një farë, e besoni Perëndin. Përpiqi ditë e natë, më mëdhen ta shpëtoni, armikut hiqin në shpat, kur mos u frikësoni, si kundër kini luftuar ashtu prap të luftoni, që të jini të shpëtuar,
e të kini gjithë të gjdoni. Mos e humbisni lirin, e mos bëhi rob në jetë, po të doni mirësin, ua e Zoti vërtet. I mbirë sot foshnjë është djalë, nuk mund të mbretërojnë, se në luft s'mund të dalë, më mëdhen të shpëtojnë, se ka vetëm 11 vjetë e nuk ka më shumë, që ka lindur në jetë, vërsa supoq është brumë, së pari do të mëson qysh mbahet mbretëria, pa pastaj të mbretërojnë, ne ka thënë Perëndia. Ato ditë sa të vinë, ju të njihni për të parë, qele lekët u ka gjinë, gjithë të shini shqiptarë. A y në këmbë të mbretit të gjykonjë e të lëftonjë, të jetë i pari rëmetit e çdo punë të mbaronjë. Kur ka luftë Shqipëria pas fjalës që kemi bërë, do t'i ndihnjë Venetia me fuqi të saj të tërë. Në artë vetë sultani veç ndihmës së Venetis, do të ndihnjë Ferdinandi me ushtëritë e Italisë. Ashtu dhe Shqipëria do t'i ndihnjë Venetis në artë si për Turqia si kundër dhe Italisë. I mbirë e ka mbretërin, me të ëmën për ca kohë, le të zënë Apolin, sa të rritet e të shohë. Kështu tha mbreti Perëndis, ai Zoti zotëruar, mbreti urti i Shqipërisë dhe i mirë e i lëvduar, pa u kthye më të birë, i tha: Ti, o jetë gjatë, vështo të bëhesh më i mirë, e më i urtë nga ytatë. Nga fjalët që tha mbreti, shkronjë si shumë i mësuar, Bardhyli që ishte si deti, asnjë nuk e la pa shkruar. Mbreti ish me këto fjalë, e të tjerët të dëgjonin, kur më derë u dha një djalë, nuk mund në ta ndalonin, tha: Armikët të po vinë, o burra, o shqiptar, nxitoni se na përpinë, delni sa mundni më parë. E ka përzyen kufinë, mije plot 18, me Hafmet Pashën po vinë, duke unjur të pjetë. Kështu tha, pa me të dëgjuar këtë fjalë shqiptarët, muar armët të nërduar dhe duave me të parët, Skënderbeu zgjedh të parë dhe e vu në këmbë të tia, ta nushnë mi luftëtar se ishte bërë gatia. U ngrit dhe vetëm mbreti, armët e kalën thiri, po fuqi më nuk i mbeti, e zunë miqt e i biri. Po si lisi duke rënë, Zoti madhe i vërtet, le të bënet që është të thënë, tha, se unë sërojnë për jetë, po më ki kujdes t'i vetë shqiptare Shqipërin, mos mi lerë kur shkret, se ti e do mirësin, në dorë të huaj kur Shqipëria të mos bjerë, shqiptari tri me burë të jetë e ta ketë nderë, mbaje Shqipërinë zonjë, të ketë gjithë të mirat, të ronjë të mbretëronjë, të mos të hane gërsirat, fali lirinë ta ketë, edhe gjithë mirësit, të jetë më emrë për jetë, e pi jetë, e ditë, e dritë. Këto fjalë i tha 2 herë, me zëmrë shumë të qetë, pas ta i randë gjumi prerë, oh, moj së mundi e shkretë. Angjëlli i trimëris, fytyrë prej djali mbreti, dhe gjuhën e Shqipëris, duke marë erë dhe gjeti, dhe i tha: Mos ki keq kur, se shti e Perëndia shqiptari është burë, do të ronjë Shqipëria, si angre do të njeri lirin, se ja dha Zoti vërtet, edhe gjithë mirësin ja ka falur për jetë. Kështu tha angjëlli uruar, fort mirë, i tha Skënderbeu, unë vete i gëzuar, ndryshe nuk më tretë dheu. Shqiptarët u përvesh në përshpëtim të Shqipërisë, jetën më nuk e deshnë, dërmën i dhanë Turqisë. Hynë në ushtrit si plakë, një të gjallë nuk lanë, me Hafmet Pashën në pakët e Sultan Mehmet Ivan. Pa kur erdhë shqiptarët Skënderben keq e gjenë, i mori gjithë të qarët, se e donin shumë mbrenë. Më nesret, duke ngdhirë, mbreti la jetën e shkret. Shpirti madh e shumë i mirë, vatet e Zoti vërtet. Me gjëmim, me vetëtimë, reja poshtë shinë e shtije, palumi me gashërim, prapë në det vete bie, dhe sërish të ngrihet për pjetë, e lëqin dhe hapësir, prapë atje e hedhin ret, se ai është i pavdir.
Kur desh Zoti i vërtet që ka kryer gjithësinë të delte faqes ai vetë, të faqi në jetë njerinë, neve atë burim kemi. Det në pafund e pa anë, ande vim e atje vemi, ai është gjithëqjan, trupi i mbretit i shtëshuar, mjekre bardhë si dëbor, i shapur mbi kraharuar, popo njeriu i gjor. 60 edhe 3 herë e kish parë Skënderben, në jetë e bukur aver që vjen e zbukuron dhen. Doli lekët u ka gjini më derë që ishte rëmeti, tha, shqiptar ku jini, se na la të shkretë mbreti. Kur dëgjuan këtë fjalë të idhur shqiptarët, thanë, mbret të qofshim falë, dhe gjithë i mori të qarët. Mbret resha edhe gratë, burratë dhe djali i mbretit, me lotë qanë ditë e natë, se më zdukej mëng e detit. Me nder të madh njerëzia në lesh Skënderben e vun, shpirti shkojte Perëndia, se këtu më si mbet punë. U vesh gjithë Shqipëria në të zi e zurizin, parësi e vegjelia që e donin si Perëndin. Qaje moj Shqipëri qaje, atë njerin e vërtet, e zin për jetën baje, se shok më si vjen në jetë. Historia e Skënderbeut, kënga e 21. Naim Frashëri.